Dramaturgjia gjermane qëndron në avantgard të dramaturgjisë botërore, prandaj është mirë që të njohim atë që ndodh me veprat bashkëkohore që i flasin dhe realitetit shqiptar. Kontrabasi, vepër e dramaturgut Patrik Zuskind, ngjitet në skenën e Teatrit Metropol me regji të Stefan Çapalikut. Vepra që i është kushtuar një njeriu të mbërthyer në sigurinë që i jep puna e përjetshme dhe dhoma e izoluar, vjen në formën e një monodrame interpretuar nga aktori Pierin Vlashi. Është aq e ngarkuar dhe aq emocionale dhe që në momentet caktuara ndoshta për një kohë të shkurtër shumë kush që merret me këtë në këtë profesion ka akoma shumë gjëra që mund zbuloheshin. Marr një rrok fikse për këtë kontrabasit. Kështu që në momentet caktuara unë nuk do doja ta kisha, do doja të isha i lirë. Por edhe siç thuhet në pjesë kontrabasi, me fjalë një kontrabasist i lirë nuk ekziston. Regjizori Stefan Çapaliku thotë se kjo monodramë është kalbeteja e aktorit dhe jo regjizorit. Në këtë kuptim shpresoj që të bashkë me promovimin e një autori të madh si Patrik Zuskind të promovojmë edhe një aktor me shumë vlera. Është një copë zjetë, cila është problematik e të gjithve, sensi i vetmis, i vet izolimit, i protagonizmit, i dëshirës për protagonizëm, i ndrojtjes, i dëshirës për të dashur dhe për të kuptuar, për të shkëlqyer në diçka. Ndërsa drejtoria e qendrës GTE Petra Belke Campos thotë se kontrabasi është një nga veprat më të vona në skenat gjermanofolse midis viteve 1984, 1986. Për këtë arsye shprehet ajo, një vepër e tillë nuk mund të mbahet fshehur publikut shqiptar. Kontrabasi do të shfaqet në Teatrin Metropol në datat 24-25 dhe në datën 26 mars të reja, ndërsa në fund të muajit shfaqet edhe për publikun shkodran.